Përshëndetje dashur miq, mirë se vini edhe sot në Gota Vox Pop. Ne shqiptarët mund kemi shumë halle, ama që dy ditë shqiptarët po i mundon një pyetje. Kush është më i famshëm dhe kush e bëri këtë njohur? Donaldi Borën apo Bora Donaldin? Shkojmë të marrim përgjigjet, ndërkohë që mos harroni të bëni follow, like dhe subscribe Gota News në YouTube, Instagram dhe Facebook. Donaldi ia fut Borës. Jo Bora Donaldit. S'është ka arritur akoma Bora dhe ia fut Donaldit. Donaldi ia fut Borës. Donaldi Borës. Bora Donaldit. Bora Donaldi, naturisht. Shef shkira për dyve. Donaldi Borës. Donaldi. Pra i bi Bora Donaldi. Po. Donaldi Borës. Pra më e famë shumë është Bora thonë ju, sësa Donaldi? Po. Donaldi Borës. Donaldi Borës. Kush është më i famë shumë, Donaldi Big Brother apo Bora e përpush? Për zotin Donaldi. Artist është. Pra Bora e Donaldi. Po. Bora është Donaldi, se po t'ishtë Donaldi, Borës do të ndaroshëm gjenit. Bora për po thënë. Pra, i bi që Donaldi i Borës? Po, shu i bida. Janë të dy, po t'i qosh metalurgi nuk del një. Ti shkrish. Dhe që është ajo veshje? A ke babati, si ilin ato vajza shu? Me stopa t'jashtë edhe me fenera t'jashtë. Kujt i bin moral? Qar edukatës ajo? Kulturë? Nga vimneve. Nga Uganda vim, a kemi shkollë, a kemi kulturë, a qojmë i vendi zhvilluar. Zihen ata natën, zbulohen me jorgal, vjetën bulohen e tjetëri, edhe i kështë shkoj, do të babajt i shërbik brave. Po pëse me kulturë shko? Edhe stopat jashtë, edhe fenerat jashtë. I diti kush janë këto. Ashu, pra ndaj thua edhe njerë, këshu më tha një korsharthej. Ajde, në zhivi zdravi, prijatno. Mas, diri këtu ka ardhe, pash zodhe me gjemene, ua. Kujtoj e se do interesohesh për bukën e kohës, për Donaldin. Këta e në gjithë për spot publicitar, vetë për fitu lek, asi kjo tjetër. Borën unë e njofë, do më dhënë se ka marrë një qëtë të lagjes tonë, atëherë që e ndau një DJ. Edhe kam respekt për të, nuk para gjukoj e si gjë. Kursa a i ka ardhë nga fshatërën, më do dhënë, edhe u... U aktivizua me falë gënë lakës që i futin në linjë dhe të që i filojnë sigur që kam bërë, më dhe asë i gjë s'kam bërë, asë i gjë, absolutisht, jam për Borën. Pra, Donaldi i Borës. Donaldi i Borës, diskutohet Donaldi i Borës, që Donaldi në njofin nga Bora. Nuk e di, ato s'jemi këtërinet keqen njofin. Se dim, nuk e di, nuk ma e në peshë. Mendoj që nuk besoj se janë shumë të famshëm, për vetë në faktin që Bora ka më përpara që ka dalë në ekran, por kjo nuk do të thotë që është njëri famshëm apo tjetëri është më pak. Se cili në lojnë e vetë ka në të rëndësin e tyre. S'ma dhe përgjishë. E, po të shi. Më falni, nuk e ndjek Big Brother. Të da shërmiq, kemi artur kështu në fund të Vox Pop të e përdit në sotme, shpresojmë që të ketë pëlqyrë, mos harroni të lini komentet tuaja në YouTube, Instagram dhe Facebook në Gota News Albania.